Mirë, jemi përsëri së bashku. Ky është momenti kur në fakt vjen fundi muaj dhe të gjithë mendojmë se do të jetë muaj i ardhshëm dhe unë gjithmonë kam kënaqësinë që në këtë ditë të kem të ftuar astrologun Jorgo Pulla, i cili do të na japë parashikimin e yjeve për muajin nëntor. Faleminderit shumë që jemi me mua, Jorgo. Si fillim një e përgjithshme për nëntorin, do jetë pozitive? Pozitive për disa vështirësi, për disa të tjera. Nuk mund të jetë i përgjithshëm mirë. Çdo muaj ka këtë katë mira dhe vështirësitë veta. Por ky muaj mund të quhet muaj i stuhive të mëdha dhe i dalgëve të fuqishme. Që ka të bëjnë me ligjin. Njësë jo se mbani mend në shtator, ku do fillonin dhe ndryshimet në gjërat të mëdha, po jemi në epokë të re. Dhe kanë fillu që tani dhe do zjasi deri në mars të 2024-s. To vendimet e rëndësishme ligjore. Po, vendimet e ligjore, lidhje me drejtësinë, lidhje me gjërat të mëdha që do ndodhin edhe në Europë, në botë, që do kemi, edhe ajo që do shikohet në fije floku në dritë hënës do të ketë ka të bëjë me bankat. Bankat qendrore, bankat të mëdha, por ndikohemi dhe ne. Ekonomia, pra. Ekonomia do jeti në plan parë dhe çështjet që lidhen me çështjet e rëndësishme që ka bën çështjet e rëndësishme me mjekësinë, që ka bën diçka shumë e madhe që do të ndikojë, të fillon ka filluar madje qysh në maj dhe plotësohet tani në nëntor dhe në vazhdimsi. Mund të jetë një ilaçëri, mund të jetë një çështje e re, një diçka që do të rresh në favor të popullatës. Atëherë, meqense ti më fole pak për drejtësinë, e bëjmë kështu për shkurtimisht, nëse ti do më marrësh pak kohë, do të të kërkoj, po themi, do të t'jap dhe ditëlindjen sigurisht, por do të të kërkoj pak edhe mënyrën se si mund të shkojë muaji nëntor për disa politikanë duke të dhënë shenjën e tyre. Meqense ti më përmende që do jetë një muaj me lëvizje jo fort pozitiv për disa, po pozitiv për ca të tjerë. Ke kollaj këtë? E bëjmë në këtë çaste? Nuk mund ta themi në apo në përgjithësi, ke përgjithësi. Në përgjithësi. Okej, për shembull, Berisha është shenja e peshores. Duke qenë se ka lindur në 15 tetor. Po të vëmë re problemet kur kanë ndodhur tani. Kanë qenë problemet në 95-ën. Në vitin 1995, deri në vitin 1998, planetë ndikimi planetar, po të vini re, unë bëj me harta dhe kam me piknisje, kanë qenë disa çështje problematike që nisin në atë kohë dhe shpërthejnë tani për shembull. Në lidhje me këto çështje. Po kjo vret nga ligji, pastaj edhe nga gjërat që mund të ndikojnë, sepse nuk kemi brëndësi të asaj çfarë dhe se qysh koha ku ndodhin. Për shkakun do të blej një shtëpi. Po këtë shtëpi nëse unë e blej me mënyrën apo një mënyrë tjetër, mund të vinë koha që në atë kohë nuk ka qenë e mirë, dhe kam blerë dhe do ta humbas. Ose marr me kredi. Do ta humbas sepse nuk kam mundësinë. Atë pse shikojmë gjërat që duhet të jenë në kohën e durë, momentin e durë në çështje planetare? Dhe kjo është ajo çka ne bëjmë. Në kohërat të vështira nuk firmosim, nuk vulosim. Dhe pikërisht ajo kohë që po them, 95-a, 98-a, juve në shikoni dhe po ta kuptoni të gjërat, ato dalin që ka problematika që kanë ndodhur në kohë, vetëm në Shqipëri, kanë ndodhur në vendet e tjera, dhe dalin tani, shpërthejnë tani, kemi... Pra, gjërat që janë firmosur në atë periudhë, po thoni ju, ndikojnë tani. Kur flasim për pyetjen që të bëra, gjithmonë. Ju kuptoj. Në 1974, që ka qenë pranë me lidhje me lidhjen e mesme. Në 1974, në muajin të korrik tetor, atëherë, ndodhën tani. Sepse përputhja planetare është kjo. Po mos vjen nga tema, të lutem, me që pyeta për Berishën se po dolëm të lind nga mesme, pastaj e humbasim fillin edhe zuat flasim për shumë tema. Për Berishën po mësoje? Mos e cilësosh vetëm për atë, se ta thash dhe ditëlindjen, pra dalë, thash 15 tetor, peshorja. Si mund të ishte për peshore? Ka ndikim, është një rrugë e gjatë. Mirë, okay, e shoh që nuk do të flasësh për politikën, kështu që vazhdojmë me horoskopin në përgjithësi për të gjitha dhe ndoshta e ke më të thjeshtë kështu. Demi, më fal, Dashi. Dashi. Lidhje me Dashin, Dashi që gjërat e rëndësishme në lidhje me punën, në lidhje me karrierën e tyre, është një periudhë më mjaft e mirë pozitive dhe edhe pse kanë pasur shenjën e Dashit disa probleme shumë të mëdha ligjore të shenjës së Dashit dhe vjen një moment duhet të trokasin. Nëse trokasin diçka do zgjidhet në harkun kohor nga data 1 deri në datën 14. Nëse lën pas dore, është një problem fatal, fatal po them, për shenjën e Dashit, për ndryshime të mëdha që do të kemi në struktura shumë të larta dhe në rang botror bankare, zinxhir bankar që do të shikojmë këtu do jemi, dhe po flasim për sa i përket Dashit, njerëzit që me influencë, njerëzit që kanë pasur probleme ose qoftë një truall, qoftë një në lidhje me kadastrat, që ato duhet të trokasin për problemet e tyre dhe mund të zgjidhen, por kur është koha më e përshtatshme, nga data 15 deri në datën mbas datës 15 është më mirë për ta deri në datën 27 që mund të ndikoj pozitivisht tek shenja e Dashit për çështjet ligjore, se ky muaj është muaji i ligjit.
Edhe këtu muaj ligjet flasim më shumë për ligjet edhe për çështjet e tjera që do të ndikojnë. Në anën shpirtërore të shenjës së dashit, do të jenë shumë të vëmendshëm nëse kanë lidhje me peshore, me luan dhe me briçap. Do të jenë shumë të vëmendshëm sepse mund të kenë probleme fatale në udhtim e sipër. Okej, kalojmë tek Demi? Për Demi, shenja e zgjidhjeve të konflikteve. Për në çështje problematike, Demët kanë një mundësi, do vinë një moment ku do jeti kënaqësi shumë e madhe për shenjën e Demit, por duhet tani ta nisin gjërat, sepse është çështje punës, është çështje karrierës, është çështje vendimeve që do të ndikojnë pikërisht tani. Është momenti i duhur dhe koha më e përshtatshme dhe marrja e vendimit të rëndësishëm është nga data 4 deri në datën 18 nëntor, ku disa mundësi në lidhje do të fitojnë një çështje financiare, një çështje ligjore që është një kalvari i gjatë që kanë pasur probleme, do ta zgjidhin pikërisht në këtë harkohor dhe të shenjës së Demit është kanë vujtur shumë në fakt, po vjen momenti i zgjidhjeve të këtyre gjërave të problematikave. Disa dokumenta, që është dokumentacioni i marrit, ka që janë diaspor, kanë mundësira dhe rëndësia shumë në akt. Ky muaj nëntor, është në djetë i muaj, do më thënë, i nëntokës, por është në bitokës, sepse zgjidhje që falë lëviz. Dashuria, tek Demi? Tek dashuria, do thoshim, kanë të bëjnë shumë me ndikimin që lidhet me ujor, lidhet me shigjetarët e dirigjit të dytë e kanë mundësinë për zgjidhur një problem të tyre që mund të ketë ndodhur në mars të 2023. Binjakët. Shenja e sakrificës dhe dashurisë. Do të thotë që ka mundësinë të zgjidh problemin, por me ndryshimet që binjakët do bëjnë mund mos ju pëlqejnë të tjerëve në anën e punës tyre, por janë rriten për karrierën. Në fushën e karrierës, mundësitë të mira që kanë, dhe do më kujtoni këtu do jemi, është një moment favorit, sepse momenti arti, them unë, në data 7 deri në datën 24 nëntor, është një periudhë kaq e mirë që mund të trokasin dhe i kërkojnë në role drejtuese, në fushën e punës, në fushën e bizneseve dhe shumë gjëra të tjera. Do jenë binjakët ata që do hedhin lotarinë, po të bëjmë një përmbledhje. Binjakët do fitojnë më shumë. Po, binjakët e kanë sepse kanë mundësinë dhe rëndësi që japin asaj çka bëjnë. Shenjtë e ajrit gjithmonë ndryshojnë dhe ndikojnë në ato çka duan dhe mundësi. Vetëm kujdes duhet të kenë lëvizjet nga një vend punë, nëse kanë mundësinë ose duan nuk janë të sigurt, mos e bëjnë, sepse është problem shumë i madh, pastaj nuk mund ta zgjidhin ato çështjen e problematike. Nuk e zgjidhin dot, nëse për shembull jam në një punë, do të ikisem ka thënë muaj me 5 lek, por unë marr 3 lek, nuk marr as 5 lek. Këtu është problemi më i madh që do ndodhi, pandaj duhet të kenë kujdes binjakët, sepse ose lëvizni për pak më shumë lek se mund të jetë lëvizje e gabuar. Dhe në kontratë ta verifikojnë, sepse mund të ketë një problem shumë pak, dhe nuk është në të mirën e tyre. Dashuria. Për dashurinë ka të bëjë shumë lidhje me ujor, kanë indikim shumë të mirë, me peshk, të dhjetëqit të tretë, pse jo, dhe me një virgjëresh të dhjetëqit dytë. Okej. Okay. Kanë mundësit mira. Shkëm tek gaforja. Tek gaforet. Për gaforja, në fakt, është një periudhë ku gaforja dëshiron... Qeshi Jorgo gjithmonë kur flasim për gaforës, gaforja jam unë. Të gjitha gaforja... Në në qeshjes, më sot njerëzit pse qeshi Jorgo. Edhe për gjitha gaforja, se të shumë të që mua në lidhje me parashikimet... Po, ma ke thënë, janë gaforë. Janë gaforë, dhe gaforë, do më thënë, kanë një dikim... E për Shqipëri pas ka më shumë të shenjës e gaforës, atë. Po, dhe pas e frikojnë të shashe tjerë, kanë bëjnë me qështë. Kanë lidhje me... U jepë shumë mundësi për ngritje në detyrë. Do ndryshojnë punë, do t'i kërkojnë me qiri gaforet, dhe do vjen një moment... Dhe si gjenë. Po, no, s'kam për t'i gjetur. Dhe çfarë ndodh? Ndodh një sukses i gaforës është tek qetësia. Kur shikojnë vështërsi i gaforet, flasin pak dhe ndëgjojnë shumë. Dhe momenti që ata kanë, atëherë arrin atje ku duan. Dhe momentet që kanë bën gaforë kanë nga data 11 deri në datën 18 nëntor, është një ko mjaft e mirë për lëvizje vendime, çështje pune, çështje karriere, ndryshime të mëdha që do të ketë në anën sentimentale dhe mundësira të mëdha në përmarrjen e dokumenti shumë të rëndësishëm që kanë në harkon kohor 11 deri në 18, por kanë dhe një diçka të madhe që do ndodhi me datën 7 deri në datën 12, që ka një mundësi shumë të mirë për të marrë dokument që të ju duhet, mund të trokasin, ose një udhëtim jashtë vendit e kanë mundësinë, do ta bëjnë. Mesa gaforja nevrikose në momentin e fundit thoi mirë pash nuk vjen dhe kanë këtë gaforet, por okay. Tani nuk duhet të jenë paksa me këmtok sepse mund të humbasin gjëra që nuk duhet për sa i përket gaforeve. Perfekt. Dashuria? Dashuria, në lidhje me dashurinë, gaforet kanë mundësinë dhe edhe pse
gjithmonë flasim përpara gafori që kanë për Ballkan, kanë për Ballkan Briçapët. Briçapët edhe diçit të dytë, kanë ndikime shumë të mira dhe favorite. Lidhje pastaj kanë me Dem dhe Peshore. Është një mundësi shumë e mirë dhe një mundësi të palidhur, ose kanë pasur probleme, i zgjidhin sidomos me Peshore, i zgjidhin dhe arrin atje ku duan. Le të hedhin edhe një lotari nëse duan. Okej, okay, Luani. Për Luanët, Luanët mundohen shumë, vendosin për atë që duan, por nga ndonjëherë nuk i ecën ashtu siç ata e planifikojnë. Luani ka mbyllur njëherë mirë punën me çështjet ligjore. Dhe një çështje pasurie paluajtshme, Luanët do ta marrin tani. Është pikërisht ky muaj, po lum ata që kanë dokumentin dorë dhe mirë ata që do të trokasin Luanët tek ata. Dhe atëherë do të marrin dy fish, po i thotë deri këtu mos, sepse gjithmonë edhe ka një çështje që shpërthejnë skandalet në muajin nëntor, tetor, ka qenë nga tetori deri edhe mesi dhjetor gjën, se kanë ndikime të kemi thënë dhe themi kur kemi eklipse. Mm-hmm. Kemi dhe eklipsin Hënës, ndikimin e Hënës që është nesër, po vazhdojnë për nëntorin, vazhdojnë deri në mars. Kështu që do shikojmë. Eklipsi i Hënës nuk është se sjell negativitet siç është Merkuri kur është. Jo, eklipsi i Hënës sjell në fakt ndikime, ka shumë të mëdha për shembull, në lidhje me punën e ka më shumë. Okay. Lidhje me punën do të jemi të vëmendshëm, sepse kur kemi eklipsin e Hënës dhe Hëna e plotë, që është Hëna e plotë njëkohësisht, kanë të bëjnë shumë sa është në këtë të ngrënë. Atëherë çfarë bëjmë? Mbyllim çështjet e lëna pezull. Nuk marrim vendime në gjatë nxehtësi. Po zakonisht Luanët e kanë këtë sepse dinë se ku dalin. Dhe koha më e përshtatshme për ta, po? 15 deri në datën 27 nëntor, përstuajse e kanë gjithë 15 e dytë. E kanë të mirë, domethënë, për lanën e dashurisë janë pak fajtor. Sepse kalon pas dore për arsye të kohës së tyre dhe nuk kanë arritur atë që ata duan dhe dëshirojnë. Por megjithatë, është një moment dhe mundësi shumë e mirë tani për të zgjidhur këto probleme dhe të arrinë atë që ata duan, sepse e kanë dhe mundësinë, por një surprizë shumë e madhe pritet për ta në fushën e familjes. Perfekt, Luani. Shkojmë tek Virgjëresha. Tek Virgjëresha. Shenja e përkujdesjes dhe punës pastër. Duke se Virgjëresha di shumë mirë nga tani si një punë. Zakonisht, Virgjëresha nuk thon asnjëherë kur marrin një punë për sipër që do të arrin, ose nuk e marrin, thon ndoshta do të bashkëpunojmë. Por Virgjëresha din shumë mirë dhe ku do shkojnë. Mm-hmm. Është një moment tani për Virgjëreshat, ka një mundësi plus Virgjëresha këtë periudhë, sepse arrin maja në fushën e karrierës, por kanë dhe i diçka shumë të madhe në lidhje me punën e tyre, në lidhje me disa para i burim të ardhshme të dyta e kanë mundësinë dhe koha më perfekte nëse do të bëjnë zgjidhjen e duhur, mundësitë që ata kanë, nga data 1 deri në datën 14 nëntor, që kanë një mundësi shumë të mirë në lidhje me udhëtime, lidhje me dokumente, lidhje me çështjet penale, në lidhje shumë sa është momentale, edhe do të gjejnë zgjidhje. Është koha e zgjidhjes të problemeve ligjore për sa përket Virgjëreshave dhe pse jo, është momenti dhe mundësia më e mirë e mundshme në ndikime të mëdha. Një çështje shpirtërore, të largëta, lidhjet e largëta janë shumë afër. Kan pasur një problem me këtë gjë, do ta zgjidhin. Pikërisht edhe kur mund ta zgjidhin? Nga data 4 deri në datën 9. Është një periudhë shumë e mirë kjo, që mund të zgjidhet dhe të arrihet ajo. Problematika që kanë ose dëshira që kanë në dashuri. Që kanë tova. Edhe i shtëpi që nuk e kanë marrë akoma një dokument, do ta zgjidhin. Perfekt. Shkojmë tek Peshorja. Peshorja. Peshorët kanë në njëra anë mundohen që korrektesën, por nga ana tjetër lën gjërat pasdore. Lënia e gjërat pasdore sjellin shumë konfuzitet dhe shumë probleme, ku dallgët e fuqishme në çështje të mëdha nuk arrihet asnjëherë me forcë, por meqenëse Peshorja nganjëherë peshon ose ushish di, edhe por duhet që imat situatat. Imat, por nganjëherë del nga situata gjithmonë kanë një mundësi plus, por tani për tani kanë një gjë, sepse duke pasur parasysh Peshorët në një kënd që bën, kanë afër ditën, imagjinoni, afër ditën gubernatori dhe afër dita në katërkëndësh me Uranin, sjell debate dhe sjell probleme aty ku nuk janë. Kanë një diçka tjetër, Plutoni dhe Saturni, ku Plutoni është pasuria, kurse Saturni është mësuesi i universit, që nuk të lejon të ke bërë gabim ta marr pesë fish. Dhe po të vinë i re në çështet botërore, ndodhin fenomene të çuditshme. Po ta kuptojnë arsyen pse ndodhin këto. Kjo është diçka që po ta shikojmë, do të flasim një moment tjetër për planetet si funksionojnë dhe prandaj kam thënë gjithmonë dhe them nuk është shenja, po janë planetet. Dhe është një mundësi shumë e mirë për të zgjedhur problemin e tyre. Dashuria? Në çështjet e dashurisë e kanë zgjedhur në fakt disi, por duhet pasur kujdes se në lidhje me dashin e kanë pasur problemin, se ka përballë dashin. Uh-huh. Edhe nga përplasjet që kanë pasur problematike, të shenjë se Peshorët zorsek do gjenë zidhje, por manu shëkjerore të pakten.
Po në dashuri është çik problem. Lidhja që ka të bëjnë, lidhjet e tjera që ka bën është me është me Luan dhe me Ujor të 10 ditë të parë. Dhe kujdes peshorët me bankat. Është një problem shumë i madh që do ta hasin këtë periudhë. Kujdes, kujdes, kujdes me ata që janë sipërmarrës ose ata që janë me influencë madhe, do të jenë kujdesëm sepse është do të dalin problem tani këto ditë. Do të prisni emisionin ju se do të dalin lajme. Do dalin lajme. Po, po, po. Okej, mirë. Jemi në periudhën e akrepit, më thuaj tani. Tani. Se akrepët, jemi dhe në sezonin e tyre. Janë në të drejtën e tyre. Akrepët kanë fuqinë e mendimit dhe nuk e bëjnë lehtë. Po të vini mire, akrepët nuk flasin shumë. Akrepët flasin me sy, nuk flasin me fjalë. Kur e masin gjërat, kusa është nga këtu për shkakun deri në autostradë, ata e dinë me sy se sa, dhe kanë atë të mundësinë që të arrin të kuptosh se çfarë do. Unë kuptoj krahasimet e tua, pra thua që janë gjithmonë të përgatitur për situatat. Po, nga më dinë sa duhet flasin, kur duhet flasin, kjo është ideja. Dhe akrepët kanë mënyrën tani, është periudha favorite për muajin akrepit që është nga data 12 e deri në datën 30 nëntor, ku do bëhen shumë gjëra do ndryshojnë tek akrepët. Akrepët ndryshojnë nga zeroja. Dhe do ta nisin tani, do ndryshojnë qytet, do ndryshojnë shtet, do ndryshojnë punën e tyre. Dhe është një moment tani në rritje. Dhe në çështjet që ata kanë, disa problematika ekonomike. Sepse nuk i kanë marrë, kanë arritur deri diku, po nuk i kanë marrë arritur akoma anën ekonomike të tyre, po vjen një moment sepse kanë të bëjnë shumë me lidhjet e punës së tyre, se është një moment perfekt për bashkëbisedim me persona të tretë, që ata rrezatojnë për të parë dhe në çështjet ekonomike financiare, ku do të përfitojnë edhe pse me gatarresa që mund të kenë pasur, po vjen një moment që do t'i zgjidhin. Çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë akrepët e kanë me me dëm të 10 ditë të dytë, dhe me virgjesht 10 ditë të parë, kurse me binjak është vetjeta. Kemi pak minuta, eci me shigjetarin. Shigjetarët. Shigjetarët e kanë tek ekonomia, stabilizimi ekonomik, momenti, mundësia, rëndësia dhe vullneti tyre arrin majat, koha me përshtashme për ata është 6 deri në datën 18, mund të firmosin kontrata, mund të bëjnë gjëra të rëndësishme, mund të nisin të mbyllin çështjet e së shkuarës, por do kenë një shans kaq të madh në fushën e punës së ekonomisë dhe të dashurisë. Për dashurisë kanë indikim shumë të mirë tani sepse është momenti i tyre, është marrja e vendimeve të rëndësishme dhe tani mund të marrin vendime dhe të arrin majat aty ku duan. Të palidhurit kanë një shans shumë të mirë të shigjetarit sepse lidhjet me dem, me peshk dhe me peshore duket se do t'i rregullojnë, është koha e tyre dhe momenti më perfekt. Folëm edhe për dashurinë, pra tek shigjetari, Bricjapi. Për Bricjapin, duket se për Bricjapin arma më e fortë do të jetë mençuria. Ata çfarë ndodh në fushën ekonomike, financiare, vendimet që do marrin në kohën e durë dhe nisma të reja, kjo është një takim që kanë tani. Bricjapët do ndryshojnë ose në punën e tyre ose në vendimet të rëndësishme që do marrin dhe do kapin maja, por duhet kenë pak kujdes Bricjapët tani, për ata që janë fushën e ndërtimit, do të flas për njerëz që janë me influencë, sepse okay, ose drejtuese. Ose drejtuese. Do të kenë kujdes çfarë kanë firmosur në vitin 1994 dhe në vitin 2007. Dhe shikoni dhe të në kujtoni se do danë disa tefter të kësaj kohe, dhe kjo është që duhet... Që do kërkojnë logari për këto vendime. Po, duhet disa këto vendime. Kjo është një periudhë, në 2007, në qëse për njëzëm, dhe mund të azidhin. Mund të azidhin, sepse është momenti i zidhës të një problemi. Që është që kanë bëjnë, dhe mund të azidhin, dhe nga data 9 dhe në data 22, që mund të kene në mundësin edhe të arinë atje ku ta duan. Edhe pse ka vend për të reguluar, dhe është çështje shumë të rëndësishme në anën ekonomike dhe gjërave të tjera që do të ndikojnë. Në anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me virgjëresh të 10 ditë të dytë, me dëm të 10 ditë të parë dhe me gafore të 10 ditë të parë, është mundësia dhe momenti, shkojnë deri në martesë, shkojnë edhe gjërat e tjera. Ai sa duan, ai sa grinden, ai sa kanë, i kanë gjitha gjërat gjitha bashkë, domethënë, po do ta zgjidhin pikërisht në këtë periudhë. Okej, Ujori. Pra te dashuria te Bricjapi ishin këto që përmendën. Po. Në rregull. Ujorët. Ujorët janë humanë, janë shumë humanë, bëjnë shumë për të tjerë, por kjo gjë do kthehet paksa mbrapsht. Sepse kanë trokitur, kanë bërë aq shumë, kur kanë vetë për trokitur tek dera, nuk është hapur, dhe din që është branda. Dhe vjen momenti tani për të siguruar punën, për siguruar gjërat, por do dalim në sipërfaqe disa gjëra që kanë fakte ujorët, nga data 1 deri në datën 13, është koha e mirë për gjërat e tyre, kurse koha e artë për ta zgjidhur problemet është 25-30, sepse do mbyllin çështjet e së shkuarës, gjëra të mëdha dhe një gzim shumë i madh që do kenë ka të bëjnë me një çështje ligjore, gjyqësore, që ata mund të kenë pasur këtu e 10 vite të shkuara dhe kjo do t'i zgjidhë problemet e tyre. Ana shpirtërore, lidhjet që kanë bën, sakrifikojnë shumë për dashurinë.
është një moment mjaft i mirë për ta dhe një gëzim shumë i mirë në familje, është tani edhe në këtë kohë, kohën e akripit bëjnë djem, ka të bëjnë ujor Luan, ujor Dash, të 10 ditë të dytë është ndikimi më i mirë i mundshëm. Peshqit e fundit. Për sa përket peshqive, periudha më e mirë për peshqit në këtë muaj është nga data 9 deri në datën 19, kjo do të ketë ndikime pozitive si në punë dhe në karrierë. Por, në një çështje ligjore do ketë shtyrje, mos mërziten si për shkak se pse nuk është realizuar. Periudha të ndryshme po do të dalin të fituar në fund. Ajo çka do të kenë, në punë do të kenë mundësinë për të zgjidhur disa problematika të ndryshme ku për fajin e të tretëve, problem janë këta. Dhe e zgjidhin pikërisht tani. Në çështjet shpirtërore do ballafaqohen me të vërtetën dhe lidhjet për sa i përket shenjës së peshqeve që kanë të bëjnë me bricap të 10 ditë të parë, gafuar të 10 ditë të tretë, është momenti dhe mundësia më e mirë për ta përzgjidhur gjërat që ata duan. E fundit, tre shenjat më me fat, vetëm emrat e shenjave, se nuk kemi kohë. Atëherë, kemi Luanin, Akrepin, Bricapët të 10 ditë të dytë. Luan, Akrep, Bricapët 10 ditë të dytë, nëntori, vaj. Nëntori është ideal. Okej, tre shenjat duhet të kenë kujdes, ke? Kemi. Kemi Dashin, Peshoren dhe Dash Peshore. Dash Peshore, jo tre. Dash Peshore. Nuk do ta thosha për Demin se Demi ka ndryshim. Faleminderit shumë, Jorgo. Është gjithmonë kënaqësi kur të kemi në studio. Edhe në fakt me Jorgo kemi mbritur në fund të takimit për sot bashk, por ju pas pak do të jeni me kolegun Ledio Alili për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Teksa në çdo moment, të gjitha këto informacione në fakt mund të keni në celularin tuaj, mjafton të shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të shihemi sërish të hënën në orën 12:30, por ju mos u shkëputni nga ekrani Euronews pasi edhe gjatë fundjavës programacioni është premtues me të gjitha informacionet në kohë reale. Mirupafsh.